Zoti Kume, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi formatin tip që ju të mblidhni firma për të propozuar një projekt ligj për disa ndryshime në kodin zgjedhor. Për publikun dhe për korrektësi, çfarë synoni konkretisht? Nëpërmjet ndryshimit që ne do të dërgojmë në kodin e Shqipërisë për të bërë në kodin zgjedhor, synojmë që të barras peshojmë më mirë zbatimin, gëzimin dhe realizimin e të drejtës që kushtetuta i njeh dy subjekteve në Republikën e Shqipërisë për të prezantuar kandidat në zgjedhjet për kuvendin e Shqipërisë, për kryetar bashkie ose për këshillat bashkiak, dhe që janë partitë politike dhe qytetarët. Mënyra se si është zgjidhur ky problem, pra kjo drejtë në kodin zgjedhor, ka bën që partitë politike të kenë mundësi të plota për ta gëzuar këtë të drejtën, dhe për ta realizuar si të tillë. Siç dihet, partitë politike, në qoftë se regjistrohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve si subjekte zgjedhore, pastaj duhet paraqesin listën e kandidatëve, listë që e paraqesin në 12 njësitë zgjedhore që kemi aktualisht të ndarë në Republikën e Shqipërisë, dhe me numër kandidatësh të barabartë me atë numër sa në njësitë zgjedhore përkatëse do të dalin mandatet për organin për të cilin bëhet zgjedhja plus minus njëshin ose dyshin për hir të gjinisë. Kurse për subjektin tjetër të barrës veshëm e partitë politike që janë qytetarët, kodi zgjedhor ka përcaktuar të drejtën e tyre për të paraqitur vetëm një kandidat, kandidat pavarur. Pra, kandidat që nuk propozohet nga partitë, s'ka lidhje fare me partitë. Natyrisht, kjo nuk do të thotë që në një zonë zgjedhore do të ketë vetëm një, mund të ketë vetëm një kandidat i pavarur, të pavarur sipas kësaj tip përcaktimi në kodin zgjedhor. Mund të ketë disa kandidatë pavarur, por ama secili prej tyre do të garojë më vete si i tillë. Pra secili prej tyre do të përballet në garën elektorale me subjekte të tjera me partitë politike i barabartë me partitë politike në kuptimin e asaj se si votat e tia dhe votat e partijet politike do të kthehen në mandate. Dhe kjo ka bërë që praktikisht ne mos kemi kandidat pavarur për kuvendin e Shqipërisë. Një, dy ose tre. Se pengesat janë shumë rrugës. Mundësia për të fituar është pothuajse zero. Ndërkohë, ajo që neve propozojmë të ndryshohet është që qytetarët të kenë të drejtë për të propozuar jo një kandidat vetë, por një listë kandidatësh. Një listë kandidatës në nësin mund t'jenë 1, 2, 3, 4, 5 e kështu me radhë, numër kandidatës që garon një njësin zgjedhore për katëse. Dhe qëfar si lëtë kjo? Në kjo së do kemi 3 kandidat pavarur, të regjistruar si pas asaj, qëfar parashikohet sot në kodin zgjedhor, dhe se cili për e tyre merë 4.000 vota, këto vota, votat e 12.000 zgjedhësve nuk shtënrohen në mandatet dot, sepse ata skalojnë dot. Pragun. Natural që do ketë në njësi zgjedhore për kase. Por ama, të tre së bashku, lista atyre, me 12.000 vota prodhon, të pak të një kandidat të pavarur. Gjë që për mua, kështu si që është ndërtuar dhe duke kryuar këtë situatë për qytetarët, ka bërë që qytetarët tjenë subjekt i barabart ku shtetus për të pareqitur kandidat për zgjedhjet, praktikisht, kodi zgjedhor ja u ka zvogluar mundësit deri në limitet e pamundësis së realizim të kësaj të drejte kushtetuse. Çfarë sjell kjo me vete në qofse? Pse duhet bërë një gjë e tillë për mua? Kjo duhet bërë, sepse, si që thash, ju kryon mundësi pastaj qytetarve që të kenë në kuvendin e Shqipërisë ose në këshillat bashkjak, nesër, përfaqësues që janë direkt të tyre, dhe jo indirekt të tyre në qofse do të hapen listat 100% dhe do të ketë mundësi që vota parapërqyse të sjellë efektin që parashikohet për të, pra, të jetë vota parapërqyse ajo që do të japi mandatin kandidatëve të partive politike. Natyrisht, dhe këta janë, do të jenë nesër antarë të kuvendit të Shqipërisë si rezultat edhe i vullnetit të zgjedhësve, por ama vullneti i zgjedhësve është shumë i komanduar, komandohet nga lista që bëjnë partitë politike, kurse kjo të e dyta që ne themi dhe që kërkojmë të bëhet, është vullneti i zgjedhësve është nga fillimi deri në fund si i tillë. Pra, janë ata që përcaktojnë këduan, janë ata që këduan të kandidojnë, janë ata pastaj
se këtë duan që t'japin mandatin për ta parë nesër në kuvendin e Shqipërisë.